Mirë mbrëma dhe mirë se vini në Jeta në Kosovë. Sonte të na për iftar ka ardh Kadri Veseli, kryet parlamentari i Kosovës. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. A je i nushëm? A shështi personale. Mirë. Arsyeja pse po të vesë, arsyeja vetëm pse po të vesë është pse thonë që kurinon s'ka me rajt. Kështu që po kom qirë. Sër bëj iftar publik jam gjinushëm. Ani, do më thonë sonte është njëra piqatën e natëve. Po, kam iftar me dreza të nxënësat. Atëherë, kalëzëm, por, zotin, a je pishman që si e bo kryeministër, kur peshe Ramushin të punu, a je pishman? Unë kam dëshirë që kryeministër Ramush Haradinaj të ketë sukses, marrëveshjen e kemi bërë mënyrë të vetëdijshme dhe të ecëm në ato prioritetet cilat i kemi bashkarisht. Do të thotë, më tepër të orientohemi nga fokusi i të rinjve, për krijimin e perspektivës së tyre, po flas nga dërmarsia, nga ekonomia, zbuglohet pak investimet në infrastrukturë, zbuglohen shumë, jo pak, po zbuglohen shumë, edhe t'i orientojmë burimet tona buxhetore drejt të rinjve, inovatorve dhe ndërmarsve. Edhe që shpo duket? Ka pozitivitet, por ka edhe shumë për të bërë. Natyrisht, unë e kom ta edhe një rast tjetër, po edhe unë po t'isha kryeministër, aje she në një vizion tjetër, qeverisjen. Por aje që është pozitive, ka një pozitivitet për faktin se ka një vendimarje, ka një progres në segment saktuar, për aje që mundet me pas Kosova, unë besoj shumë se ka kapacitetet jashtëzakonshme në aspektin ekonomik. Mire, the, po të kovna për fjallë, edhe unë me pas qenë kryeministër, kështë qenë ndryshe, po ka dhe njerë si e më vërhojgja i po shkojnë të thonë, kur të bohët kryeministër ka dhe Veseli, ka mu bo mirë. A është ajo ambicia jashtëme? Ambicia ime është se Partia Demokratike e Kosovës zgjidhjet e ardhshme do të kandidoj me kryetarin e vetë për kryeministër. Kjo është e sigurt. Edhe kam një vizion, kam një qëllim. Kur më i bindu nuk kam qenë, jam 5 vite në institucione në Kuvendin e Republikës Kosovës, e një shumë mirë sistemi. Kosova ka resurse të jashtëzakonshme, po flas humane, po ashtu edhe natyrore, cila duhet të shfrytëzojmë mënyrë pak më njerëzore, edhe mënyrë më profesionale për dalër nga kjo zymësie cila po mendohet se është aktualisht. Për fakti se ekonomikisht, resurset, nuk është ta zymësi sa është zymësia të besimi, edhe të një mungis e cila është kryuar në mesin tonë. A thupë se, zotë në Veseli? Ka pa përgjithshmëri tonën, ka shumë gjëra për të ndryshuar, por, tani, nuk duhet ne... Pa përgjithshmëri në PDK, je të thonë? Jam të folën përgjithsisht koncepti total politikë bërën e Kosovës është bukur shumë në terma cilat kanë për qëllimat e për me fitu veçbuta në mashtrim, ka koncept korruptum, unë është allë nga opozita, kom pas fatin të jem edhe me opozitin aktuale në koalicion, t'jem edhe me opozitin aktuale në koalicion, edhe me opozitin e djeshme tash në koalicion. Duhet në ndërruat qasja, shteti ligjorë o shteti ligjorë, që se dëshirojmë të luftojmë fenomenet negative si që janë korupcioni, nepotizmi, krimi i organizum, kemë mundësi të luftojmë edhe ma shumë. Për aqë sa, edhe njerë pari për sërisë, unë besoj dhe jam i bindër që me një qeverisit mirë, e cila orientuat tërësisht nga politikat ekonomika në dërmarsis. Do të të nga njerë që kanë ide, që kanë mundësi për zhvilluar ide të reja në dërmarsi. A ne mi që parat investive, jo në konsum. Qysh në dërmarsi nëse po shtyni njerës që ju në punë, po vazhdoni? Krejt këto po e shtyni ekonomin, po në fund ditës që në institucionin zëtë investili që shumë rëndësishëm i për ekonomi, OTK-ja, që të dit i keni zgjedh komplet 3 njerës të PDK-s inspektora. Nuk e besoj kur. Po. Ja, nuk e besoj, ja, së qëndroj, për kundra zi, të jem shumë a i drejt për drejt. Kur ma shumë s'këm pas ankesa se nuk e besoj si dikush vetë sepse jam familjar të njerëzve të PDK-s. Që, pajtim Krajinca, është kushiri i zëvendësministrit Pinoncave. Vllaznim Krasniqi, ish këshilltar, Blerandit është punësu qëtë javë inspektor në OTK. Murtez Zeqiri, që ka punu në degën e PDK-s Mitrovic, u bo këtë javë inspektor i OTK-s. Pamarsisht, jo, pikrisht se përmene OTK-n. Do t'jem shumë i drejt për drejt e kju. Nëse janë gjëra cilat kanë, nuk kanë bënë shumë edhe me Partinë Demokratike të Kosovës. Po flasë për Partinë Demokratike të Kosovës. Për asyse nëse ka dhe ndonjë. Ka si qatë kryetar të udhëhecin e OTK-s. Udhëhecin e Bedri Hamza e ka zgjedhur komisioni i cili janë, besoj si do tjetë dhe profesional. Është në fat jujen, është në bikëshyrje të PDK-s, Ministrisë Finansave. Është për unë e një partije në momenti kër e ka një institucion. E qësh po qëllojnë inspektorat PDK-s? Unë jam ajë cili kom pëtuar kompaninë Anglisë
krize për rekrutimin e kuadrave. Edhe ka shkuar pikë edhe çaj që s'ja keni vënë veshin. Fond PDK-ja e ka votu fytyrën, e ka votuat zotnin. Vetëm pa e ka votu PDK-ja, jo pa e ka votu Kovendi. Edhe votat e deputetëve. Vetëm pak. E vërtet, Kuvendi, pajtuna me ty. Ata cilë dojnë, po dalin pe një temë tjetër. A folje për përgjësin, për politikë bërje? Nuk është mirë t'i atribuat. Se po e zgjedhni njëri të agjensisë pronave, që ato që anglesë kanë thonë, nuk i përmbush kushtet. Dëgjon, sepse nuk do t'a respektoja partneritetin me anglesë, nuk do t'i ftoja fare. Ju jeni t'i informum, unë e kam qenë iniciatore asa i desë, edhe është shumë pozitive. Me respektu si ki respektu, vendimin jam pak veshtërsi, po nuk ka ndodhë një vendim në institucionet Republikës Kosovës, ku ka pasër fuqi politike, partia demokratike e Kosovës, si nuk jo në respektu anglesë. Po, veç, për dëkaja ka mujtë, mos më pajtu e, ka që u gishtin njëjtë si tjera, ka thonë, ju për që të vishtonë për arsye se kanë votu një pjesë e madhe opozitës. Tip, se s'ki mujtë të mi kontrolu, njërës të tu mi thonë, po buhëm i principjasë se na e kemi ftu. Nuk i kontrolloj se o demokraci parlamentare. Për arsye se ju do të më kritikoni mund, sepse one i kontrolloj mënyrë teknike deputete për të kësë me votu. Se kena parti politike, nëse një parti politike ka vendos me shty një politik pëthu jotë nepotizmit, edhe në fund ka vendos për njerë. Ska nepotizm, asion, nuk është i partiz demokratiket Kosovës, personi zjedhë. Nuk është i afërt fare për arsye se politike juridikisht, publikisht dhjetë ku e votanë. Edhe i cilës parti është. Po ka qenë edhe ju, një parti i keni qenë, me nismë në qatë vaktë. Ju tani jeni duke folur, gjithë jemi shqiptarë atër. More, jemi të folë për tri njerës që jënë kushere të zëvens ministrit finansave të PDK-s, është kush, ish këshiltari Blerandit, është punësu inspektor, është punësu Murtet Zeqiri që i ka punu në degën e PDK-s Mitrovic, jënë gjithë tri. Vetëm pak. Kreti ke vështë kazoj, i kemi kontaktu këta, i kemi kontaktu, po, prej 20-ve, 30 për dëkës. As njënë se ka mohu që nuk ka lidhë për dëkës. Kreti ka thonë, jemi me për dëkës. Jemi kështë shumë korrekt. Njëj është i akës, mësara, nuk jo është dhe, tjetëri është i LDP-s, nuk duhet i argjoj minutat për këtë qështje. Për kundrazi, Partisë Demokratike të Kosovës, në masën në, shqo, edhe mirë që se u punësu në do njët cili ka plëcuar kriteret profesionale. Po t'jeni të sigurt, se pikërisht do shta është partin ti me paknetësia madhe, edhe për atë konkurs, edhe për shumë konkurs e tjera. Onë e kom filluar t'i vë freksoj, qështje edhe do t'i shkoj deri në fund. Kom e pas edhe iniciativa, tani jem të e përfundu iniciativen për tribunalin ndërkombëtar për krimin e trupte. Jo, jetu i pa. Kuj kivnu frena? Jetu i pa qdo dit. Partijë Demokratike të Kosovës qdo dit. Post. Shumë jam të i po. Cile është posta? Cile është posta? Qa e lidhë Partinë Demokratike të Kosovës? Kur gjua? Sa keni qenë një pushtet që posta ka qenë e njejta? Qysho sot? Jo, jeni duke bërë për momentin kur ka qenë Partia Demokratike e Kosovës kur një njejtë për dividenda deri në 200 milion euro nga posta Telekomi i Kosovës për qeverinë e Kosovës. Po, ta së mundën se keni stërngarku me punësime? Po, se kemi stërngarku një. Jo. Merë një emrat, shiqoj. Kush e paska stërngarku? Da, e keni edhe komisionin hetimor, po janë mërë emrat aty? Hajde po vazhdojmë tema që i kemi kështu vlerësimin e juj për takimin e Berlinit, po më intereson. Që ka menoni që bomë në Berlin, a dullëm të qesha të qojtë? Berlin e ka ndollë diçka pozitive, të jam shumë i drejtë për drejtë, për faktin se për e herë të parë, kemi një involvim ma zyrtar, ma drejtë për drejtë faktorit evropian, do të thotë Gjermanisë dhe Francës. Por, nuk jam entuziasm, i një euforie e cila bartë ndarje. Faktori Amerikanë është i domosdoshëm të jetë në proces tjilat dialogut. Është faktor garantus për Kosovën, që të ketë një ferën, si thonjë, një ferë, të jetë ferë dialogu, dhe të ketë një përfundimi cili do të jetë i palve të barabarta. Në qovë se nuk janë Amerikanë, të atë tjenit bindër, se nuk e besoj se do të kemi atë pjesë cilën po e kërkojmë. Ashtë mirë se është Berlini, ju e dini se jam shumë pro-Gjerman, po sa qërish në aspektin ekonomik, po në aspekt politik, është faktore Amerikanë si garantanë Kosovën, si stabilitet, si sovranitet, edhe si Rusia mos me në marë anën zbashku
me Serbinë dhe aleatet e tyre. E vërtet, që është i nevojshëm Amerika, po ju ndigjoj edhe juve, edhe presidentin tha që të thonë pa Amerikën zban. Po kur Amerika... Edhe kryeministrin, mos e ndaj. Po kur Amerika po thot, për ju qënë selame, po thot, si jeni të luftu korupcionin, vishtë kazoj selamin e sotën, po du me ta lezu që e ka që, ne do të vazhdojmë publikisht shprejnë shesimin tonë se askush nuk është duke umbajt për gjegjes, përfshirë zyrtarët Kosovës për korupcionin edhe krimin e organizum që qartësisht është prezent në rastin Pronto, viza italiane, ikja nga burgu i Dubrovës, toka, Apex dhe në rastet tjera të ngjashme. Këtyre njerëzve ja kanë dalë. Ka drejt edhe unë kam me zotin publik, ajo që është, unë kam biseduar edhe me përpajtësus të shtetit Amerikan, edhe në Washington edhe këtë. Aja do të ndodhë partinë demokratike të Kosovës, të jeni sigur. E keni qitë njerin që është jakuzum për krimet lufte, që ka qeni jakuzum, e keni qitë mirë. Ambasador Shqipnia, tha, deklarota e kalume ke qajo, Adam më ma vu, mu të ke punit, ka qenë luftetari Liris, ka qenë komandant i përgjithshëm i oqyre, po lere, ma largo, ma vu vetëm korupcionin, e krimet e organizum, tipo ma përmen komandantin e ushtrisë shërimtare të Kosovës, Amerika, prit pak i cili nuk ka asnjë akt akuz për vrasin. Apo pedon Amerikën? Apo pedon Amerikën? Jetu fol për... Amerika tha, mos e qitni njërin e akuzum. S'po thom une, po thot që kjo Amerika që pedy. Une po flasë për korupcionin, nepotizmin, krimin e organizum, si parti demokratike të Kosovës. E qështë jetu i zxedha? Do t'im baj asaj. Kur për të pëlqen, kur për të pëlqen Amerika? Me bashkunu me Amerikën, kur për dëni? Jo, Sulejman Selimi, se kam e mërua unë, po kam e respekt, kam e pas për jetë, si bashkë lëptetare, se komandant i luftës. E pëse Amerikanës për kanë respekt për shokun, tonë të luftës? Pëse Amerikanës për kanë respekt? Se kam bo deklaratë. Se Amerikanës ka pas respekt për ushtrinë shërimtare të Kosovës. E, ka pas respekt për ushtrinë shërimtare, i ka nimu shumë, sot nuk pëse e keni huftë respekt? Nuk mund të mvesh një pozicion të vështirë, as rëndë për më miqujt bashkë luftetarë kriminelle të luftës si janë korë. Edhe kjo është, për nepotizm, krim të organizum, korupcion, derin fund këmë qenë, jetu i qitë ambasador, njerës të akuzum. Që kjo Amerikës, së pëtëmune? Ose këmë e mëru, në rend parë, për Sulejman Selimin, si luftetar i ushtrisë shërimtare të Kosovës, cilin e njo edhe para vitit 1998-99, si komandant i përgjithshëm, respekti i derin pjedestali ose kriminal lufte. Mirë, po këthejmë të Berlini. Sosh kriminal lufte. Tu e po atë që ka ndodhë, ka herë më dukër si me qenë mes dy zjarëmeve. Jo, hishë. Mes Ramushit edhe Hashimit. Apo në ka dhënë cili për të në ka drejtë? Mune, se që ndryshojnë me politika këte për shumë. Ska merë mu të jetë bilit pak të në tim një. Mune, kur njëtë, s'këm qenë vagoni askuj. Unë veç lokomotiv di me qenë jetë. Edhe kje parasysh, unë e kam konceptin që nga dita parë. Unë nuk jam zhurmagjit. Oke, që numri 2. Unë nuk jojo prit pak. Unë e po flasë, presidenti i Republikës është president. Kryministi është kryministi. Po cili opozicioni ja? Cili opozicioni ja? Cili ka drejt? Jo, që pëse ka dikur si ka e pozicion. Po qështë jo si nuk jam manipulus, nuk jam abuzus, edhe nuk menoj vetëm për interesin tim personal si politikan këto qështë. Si ka dikur si ka vendos pozicion, njërë të shkëruar, është partia cilin e drejtoj unë edhe une. Më thuj për cilin pozicion? Pozicion për shkëmbim teritoreve. Për shkëmbim teritoreve. Që Eva Rosën këtë ide Bellinis. Po, lebre, mashtrim, bre, mase përmi, ti bile i e meqme. Qa për thuj? Qa u varros Bellin? Kur s'ka thona? Qa u varros Bellin? Su varrosa? Qa u varros Bellin? Më thuj. Po thuj, ideja s'kan me ju përkëra shkëmbimin e teritoreve, s'kan me ju përkëra. Vetëm pak, qështjet, gjitha qështjet, samitin e Berlinit. Duhet Vučići, e tha, s'pona përkrahin. Vučići ka nevoj të luaj në këto dorëza deri sa të mundet, për arsye se në pozicionin më të vështirë, në qëpse ne jemi të meqëm si politikë vërë e Kosovës, pozicionin më të vështirë do tjetë ajë se sani. Na ka promovu këtë ide në shkëmbimit, jo Vučići. Na ka thonë që kjo është mënyra e kompromisit. Shqyqon, qëpse dëshiron të mbash mua me bajat lëkë, politikë bërës kosovare, cilat e majnë pen Kosovën, për mos më balabacu, me Vučićin e me Serbinë, unë jam me kushtetutën e Republikës Kosovës në prillin tash një vetë jetë. Tash një vetë. E kam thënë, po nuk disë që shtuat ma shumë, po këtën Kosovë politikan shumë, veç me manipulu, me folë veç fjalë, e mi ndërru, onë si ndërë fjallë, është kushtetuta e Republikës Kosovës. Kushtetuta thotë s'ka pretendime teritoriale ndaj një shtetit tjetër. O jetë, adisi unë se menoj jetën me jetu, mësë me kanë Mitrovica,
A din ti ti aty po më qet mu, po do më qit kodër mas briga, po më nën si. Si si dikush, po lërat pun. Lërat pun. Ta lamat pun, mos flasim, flasim të koncentruam në çështje të cilat janë substanciale. Jetë. Mirë. Gjërat feminore, se u varros Serbia, u varros opcionet dar, rreziqet, opcionet ndaj Kosovës. Janë çuse ne jemi dam, çuse jemi bashkum, jemi shban. Edhe jemi me gjermanët edhe me anglisë, me francezët. Po ata kanë mendime të ndryshme tash, po numa konkret, ata ti e din që kanë mendime ndryshme. Amerikan ka thonë, "Nuk është Amerika don mi do Kosovën." Jo, Amerika don. Franca don mi bashku. A shem thoshim me Aleksandar Vučićin kanë thonë që ndoshta ekzistoni mundësi. Si u arrit samitin e Berlinit, masi po don me fut këta ekstrem, se Trumpi edhe Shqipëria po do kanë mi do. Edhe Macroni po të i kam i bashkua? Jënë bo deklarata. Jënë deklarata të. Tu im ledhë deklarata të. Hashimit e Vučići që kam thonë që egziston një mundësi për me i shkëmby. Unë i përbajsoj 200.000 votus edhe mundohem që t'jem koshient jo për vota ndaj qytetarëve tanë. Ne duhet jemi sa ma shpejt bashkë si politikan, si politikë vërë. Nuk duhet jemi ndam. Opozita duhet jetë samitit e Parisit, do t'jetë kërkis. Nuk gëzoj të bëj kushëzim për shkak mund të abuzon opozita, por duhet jetë me do mos edhe vetëm pak. Ne duhet të evitojmë skenarët cili është maj rezikshmi. Maj rezikshmi nuk onë darja e Kosovës. Cilë o maj rezikshmi? Maj rezikshmi është Republika Sërbska. Statusi special për Sërbët Kosovë. O mirë, me pranu ndarjen se ko ma kese ndarja. Në falë. Vlasë një ripotetike, ma si po manipulon, ti po manipulon edhe. Kur donë le të merë Lepo Savicin, ja marën preshive me Dvizhin Bajanovca. A i tha që zemra jo të është Mitrovica, ati si këshëllon. Lepo Savicin, thash. Le të merë unë e marë preshive me Dvizhin Bajanovcin. Po nuk u dzojnë më fut. Lepo Savicin shkon me ujman, falë që po ta. Edhe në shtatë, dhe të sëndë, ka pështjelë. A i tri edhe ti tri du të ka pështjelë, vetëm pa, përcjelëm. Apo thu tri? Po spekulon. A i thë tri komunat për merë, tri komunat me. Unë po flasë, unë jem kadri veseli, o jetë. Ne me në temë së mund fletë asë kush kur, flasë vecion edhe kërkuj, asë i kuptimin politikë, se nuk duhet jem në një gju. Unë e bashkë për mutut, në këtë aspekt mendimin e thamë shumë shlirë, asë kalkuloj në për kalkulime ku për jeson. Edhe diçka, dalim të reale, ne kemi kushtetutën e Republikës Kosovës, s'ka ndarje, s'ka këmbim, s'ka shkëmbim, por, koncentrimi kësha të shiru edhe nga ju jetë, edhe nga gjithë opinioni në Kosovë. Jo, Republika Sërbska në Kosovë. Këtu do tjetë fokusi, këtu do tjetë pjesë në samit Berlinit e Parisit. PDK-ja e ka nështu asociacionin. PDK-ja e ka nëshku qatë asociacion që i mullet me nabo Republika Sërbska. E pse po thu si po ndot me të thamë publik se ka nëshkru PDK-ja? E ka nëshkru. Se ka nëshkru. E ka vazhdu PDK-ja. Po mire, se ka nëshkru fare. I jënë pikat e banki munit, në atë ko që i patë bo, para se me kalu parlament, i ka bo PDK-ja pikat e banki munit. Zonja jetë, a ka më si të qaroj... Hajde, kush e ka nëshkru? E ka nëshkruar... Isa Mustafa, asociacionin këtë cilin e kjeve. Bazuar në pikat e banki mundit të nëshkruar angashim pasi. A kamën si ju të flasëve të mpare. Ani veqë, e na e gjenë histori. Ne kemi një kushtetut Republikës Kosovës bazë dokumentit atisare cita grupimet politike. Ta që ka pëllu edhe vetë vendosja pëllu me pranu. Ashtë një asociacion i komunave sërbe. Këto principe i ka nëshkruar në të bitin 2013 më duket edhe Hashim Thaçi, se do të kryot, edhe unë e sot më përcjell mu, edhe unë e sot jam që të kryot një asociacion i komunav, se nuk jam i pabes me thos e shpallëm shtetin e pi tratoj Amerikant për komunat sërbe, por përcjellëm, e ju me kompetenca ekzekutive, ju asociacion si kryon Republika Sërbska, t'jem shumë korekt, për edhe arsye, kur folëm e fakte, folëm e fakte, edhe këto që ka ti thashëm vërtetoj, kur do të vitë përgjigjë nga prapë kësë studio. Jeni, mirë, hajde po shkojmë pak të agenda parlamentit për cilin ju takon. Isa Mustafa, kur i ka nëshkruar, nuk jemi të gaja gëzuar, kemi qenë partner e të koalicionit, prit pak, po jo, jo, edhe kësë duhet jemi korrekt. Hajde. Dhe o nëshkruar që duhet shkojnë në gjukatën kushtetuse. Nga Isa Mustafa, kriminisë... Po që ju keni nëshkru di shka, tu mos e dit, a e thënë ligjet e shtetit juj. Për cjellë mu, s'kemi nëshkru kur gjë, o jetë, mos më këtë një... E keni kalu asociacionin? S'kemi nëshkru asë... Keni votu, më falë. S'kemi nëshkru asë votu, asë gjënë, që ka është kunder kushtetutës.
Po jo bre, dhjetë se tu kanë nga të ru. Tu kanë nga të ru. Jo, ju nuk keni pyt me ku tu kanë nga të ru. Ju një herë keni aprovu asociacionin, mas ne e keni qunë gjykat kushtetuse. E dita ta hiri ka punu nën direktivat e hashtë thosit në atë ko, kure i ka udhesh krejt këtë proces. Jetu e nga të ru dy procesit cilat janë ndryshme. Po flasëm doje procesin e dokumentit atisarit kushtetutës në shkrimi 2013 hashim thaqe cili nuk i ka predispozita cilat po i flesni jo. Ka vetëm parime si do tjetë një asociacion bosë kushtetutës dhe dokumentit atisarit se Kosova e respekton marveshjen bi bazën cilës e ka shpallër vetë e shtetë pabare së vranë. 2014, kur kemi qenë koalicion me Isa Mustafën, është në nshkruar asociacione me kompetenca ekzekutive. A po thuj që e keni votu? Cilën prit, s'ke kemi votu, prit bre, po kjo është, po ta qartësoj. Cilën shumë qartë, edhe në atë ku, ju shta, si e ka nënshkruar kryeministri, unë se kësha nënshkruar, ti në qëpëse dënë me full, po s'po du me vu pozicion të rëmë. Po dhe përja ka qenë antore, s'po ishe atë herë se kësha nënshkruar, ta është po tu. Jo bre, se unë e kam reagimi pej ditës parë, qëpëse merë mledhin e kryesis, kërë në shkru asociacione dhe demarkacione duhet për cjelsh e kitë le reagimin tim si kryetar guvernë. Vëdëm pak, por i samë stabë, kërë kanë në shkruar... Dorën, kërë e keni që po më interesant? Po s'kemi që dorën për asociacion asë një herë njëtë. Për cjellëm, asë le dukëja, asë për dukëja. E kanë në shkruar i samë stabë, dokumentin Bruxelles, cilin, klauzola ka qenë, po ashtu, se do të shkojnë gjykatën kushtetuse. Për arsye se delegacioni jonë, përkatësisht kryeministri, i ka bërë ditur edhe në atë ku se është kundër kushtetutës. Ekspertët tanë juridik, i kanë treguar se është kundër kushtetutës. Për atë arsye, unë e thash, unë asë nuk e kësha nënshkru. Së për e bëjmë pozicion të rëndë Isa Mustafën si kryeministër, po unë asë nuk do të kësha nënshkru për faktin se kësha tanë. Dhe që kënë kushtetutëse, pas të e në shkrujon. Hajde, po folim, asi po folim për vota, po i qesim pak numrat në tavolin. Në 2018, një vetë prej që jenin këtë mandat krye parlamentari, unë para po mu miratu 176 ligje, i kemi qitë edhe në tabel, jënë miratu veç 75, 42%. Në 2019, gati është gjysa vitit, jënë para po 134 ligje, tash i ki vetëm 18 të miratume, vetëm 13%. Pse s'po punoni ma shumë? Jo, kështë. 2018 është viti maj sukses që parlamentar duket paradoks këtë cilën e tamë. Se di se se kom tjera, s'po t'jam të besu. I mere statistikat, pas taj publikisht e përmen, edhe më tret, edhe mua prapon do t'vi. Por kjo është kështë. Ne gjitha grupimet politike, pozitë dhe opozitë, kemi një shqetsim si parlament. Është një tradite cila nuk është e mirë. Qeveria kryon projekcione. Shpesher jo reale, e shenë atë 176 me 75, ta thonë së cili deputete dhe opozite. Në shpesh që raste, qeveria zotohet se do t'i siel 176 projekt ligje. Pej tyre, do shta nuk i siel as 120. Qka nëse i ka siel 170? Po, unë po ta thëmë se si siel, se jam që 5 vite kryetar i kuvenit. Po, e sa i ka siel, ta zama, si dje që 5 vite, 2018? Ta është dëgjot, ta është më bëne këtu, unë jam kryetar i kuvenit, po nuk jam digitron. Dëmëronje, të thonë planifikimi dopt, jo realizimi dopt. Jo, planifikimi e për faktin se qeveria kryon projekcione cilat si mban në rend paras vet, pas taj agenda e kuvenit, stërngarkot, që nuk mund të akrym... Ani, që ku është 2019, po e kërkoj grafikën 2019-ës. A di qka, në qëfar do rosti, me i miratu për 5 muj, veç 18 ligje, 18 për 5 muj, gjysa vitit, qëfar do rosti, opa? E dini qëfar është deshur që ta shenin mjër neto kualitetin edhe punën e kuvendit. Të vijen vetëm ligje cilat kanë ardhën nga qeveria, të shqyqohet pastaj sa e në miratuar, të bëtë krasimi me gjitha vitet prej si eksiston Kuvendi e Republikës Kosovës. Apo tu që sa ma shumë se 18, i kam pru në fillim vitit, që që tu, që së, 18, pra fërse është për di që digitronës. Projekcioni i qeveris, asit dhe të sjell 134 ligjet para për të miratuar, shqyqon e shkërun. Ne kemi miratuar aktualisht 18, rrëth 70 pika janë aktualisht në Kuvend pika trendi ditës, jo projekt ligje. Do të thotë, ndoshta qeveria në fund 2019-ës, mosë mbaj për fjale, nuk i sjell as 100 ligjet para para për ti miratuar. Si sjell draft fare, pastaj në bazë kësaj, qijet... Më falni veç, a ju kujtohet bre që i rëzut qeverin e kalume, 2017 i Samostovës, të ishit nuk po merë vendimet të mdo. Ta është përvazhdoni me vendimet vogla, si pas kësaj. Ose s'po dëmë më përcil, ose... Shqyqa, onë jem qenë njërzore,
Edhe për një më tepër, unë shumë i kushtoj rëndësi fjalës kur e dha me majtë në fund. Për cilën mu? Unë po ta them, viti i kaluar 2018, në bazë administratës... Nuk po merë vendime të mëdha, Isa Mustafa. Falë, ta është dalë edhe atje. Në 2018 ka qenë viti kur ka votuar mas shumë të kuvendit e Republikës Kosovës si kualitet dhe si ligje. Qështë po mërën si kushtë e vlerësën kualitetin? Po shqiqo si bazë, si numër. Mere shqiqo dhe a është e bërtit, mësum vete. Ta është po flasë pëse kemi shkuar në zjedhët parakoshme. Edhe na pëse kena shku në zjedhët parakoshme. Për fakti se nuk funksionon dhe asë një vendim së mund shemi marë mas pare gjysme, a ledukës nuk e botoj ke isen. Në ndë, nuk ishë mod të kem, nuk gjithë botojnë. Për me? Gjithë botojnë. Për që ato është njërësimi që shtu 42% e ligjeve kalojnë. A, ti tash kemit aty. Ndëruar qytetar. Tash krejt kalojnë. Jeta po thotë, 22% 2018 është me... Me adopta për parlament. Unë po thamë, kryetari kuvendit. Po thamë veç 42% nuk është qifër e mirë. Po thamë, që se është viti i parë, është viti i dytë, sigur të majë sukseshën pejsi e egziston kuvendit e Republikës Kosovës me ligjet miratura. Baje këtë, vërteto, në debatin arshëm, i japëthuj qytetarve, a ka folë drejtë Kadri Veseli, kryetari kuvendit. 42% për duve është sukses. E dyta. Vest mirën vesh. Për ju e qitni sukses. Jetë, në qovë se qeveria nuk i ka sielur asë një qenë ligje, projekt ligje e kanë kaluar 75. A jeni ju antari që saj qeveria? Si e bashkë i pa fajshëm? Varet pe i ministrive, tradicionalisht. Hajde që po flasim për ministri. Tradicionalisht, ju më falë, tradicionalisht. Pe i si eksiston kuvendi i Republikës Kosovës, pe i si eksiston është kjo situatë e njëjtë, projekton qeveria ligje, edhe pastaj ato që... E tash po më interesën të pyta si kryetari i parlamentit, po më interesën si kryetari PDK-s. Dikush me ta bo që të vlerësim, që më duke që ti e bone, me ta përshkru gjendje në Kosovë, në një me thonë, PDK-ja para kolapsit, keku nuk po mundet me furnizu rrymë 100%. Ujrat pyet malet jënë të shkatru, spitalet jënë gjendje katastrofale s'kan bana esenciale, ushqimi po vjen i kontaminum, dimrit po desin pej, tymit, a ki diçka me më thonë, që që këtë qeveri, mu i me qit flamurin, që tu e kena bo mirë, veç më stu i Majlida Kilmendi, se kena meritet asioni për ato, diçka që jemi të të bo hajrit në Kosovë, e që kritikve që thonë ju, institucionet i keni qajtë dopta, se pas këtë meritu me bo shtetë. Ka kritik që thonë që shto, neve na vjeni nati, po du, me të një ty, tu ma kalzu një institucion ku ti e këshë qit flamurin, këshë thonë që tu jena të bo mirë. Jeti, i përmeni një 4-5 raste, unë do t'i them një për një. Në Zvicër dhe Gjermoni, ndoshta për në këto 10 vite shtetë s'moje bojmë, po kur gjë lakmi këtyre vendeve, cilat janë Balkanit për ndimur, asë një qytetari jun nuk i merë. Por zatë plastikët gjinekologi kanë, përse ato përshkojnë tonë të atjenë shëndetësi, spitali po metët për thotë pacientit pejtë meri për meri. Edhe këtu jo është fati keqë, po amle jam, po të flasëm. Po të lejoj veç, po du me të thonë që spitali i Republik është maj dopti prej rajonit. Nëse dënë me u krasu me rajon, shkolla jote asimore o ma e dopta. Rezultati pizës është ma e dopta. A ka mësi të plasë? Je mas kështin rajon. A ka mësi të plasë? Gjendja shëndetësorën, qëpse e merë si ku ka qenë para 2 vjetë, ku është sot është si nata me ditë. Nuk po plasë për paga, leri fare, për kushtet e punës atë, për barna, për trajtim. Unë po t'i thëmë, janë shpëtuar me miliona euro qytetarëve tonë vetëm për stinda. Ma nuk dalin, ka pasi agent të rektarën e për... Prit pak, jo. Dorëza du t'mi ble, pej du t'mi ble. Për barna. Dorëza du t'mi ble, pej du t'mi ble. Dë gjozë zonja jetë, keni ndryshim enorm, shko pyti qytetarët, mos më pyti mu. Por, nuk është ende aty ku dojmë, jemi shumë lartë, kjo është shumë e vërtit. Po jo bremi e razë zisë që shmi bjenë? Qëre, nëse... Ti ma banë e thuti si ka qenë dje mirë, ose para 20 vjetë mirë. Po ka qenë... Pus para 20 vjetë, është shumë ma mirë para 10 vjetë, është te për ma mirë tash. Unë po thëmë që gjinekologjisë ka dorëza dhe pej. E unë nuk pezmadhoj këtë punë. Jo, tja po merë mu mjek, edhe nuk po e mohoj, edhe mundet që mos jetë. Po gjendja është duke u përmisu njërë enorme, në qëpse flasë për vitin 2017, 2019 është shumë ma mirë. Rima jetë. Po nuk ka bre rrim e që shka qenë para 10 vite. Ska ma generator, o situata shumë me mirë. Jo, para 10 viteve. Na e kena shi distribucionin me idejnë që kanë me i venstu
300 milion euro dhe i tash. Jo, bre, se jetojnë nga trun, jetojnë nga trun distribucionin me prodhimin. Jena marrë vesh mësë me pas heq nalit. Falë, jetë. Kush bën prodhimin e energjisë elektrike se për qytetarë, se o let me afut veç me bë blamash. Nuk bën distribucion. Ja ka qitë shefin për DK-ja në kek. Së është që më të shkune shumë lartë. Nuk bën distribucioni prodhim të energjisë, zonja jetë. Jo dhe, keku i cili e ka performansin. A keni drejtorin e për DK-s atë. 70. Së spekry një pilet 100%. Nga njerëzit ma profesional, po si janë resurset ato si ki. Se cila ti mune shmikry 100%. Distribucioni e ka marë për sipër me furnizu 100%. Ju e keni privatizu, nuk është të e furnizu 100%. Jo, jetë. Si pas saj teorie, ti po thuk shte, distribucioni t'ja kemi jep, për 26 milion kecin. Ja keni falj, fakt, nëse do me zërën, ja gati ja kena falj. Ja ke falj, edhe hidrocentralit ja ki falj. E di, po që ata njerëz i ki në qeveri, që ata që e ka mboqët. Sjellë mu. Po të për cili. Unë i parë përgjësi, asë për ty, asë për kërkan. Unë jam kryetari për dëgës, kom ja dejnë e rajt, kom e përre, edhe timin, nuk ka këtë fisi jam i joti. Për dëgës mas pari, me iniciativa në qështjet korupcionit. Zdo të të leroj fare, por mos të ngatrojmë qështjen si distribucioni merë, mundet me marë dhe veç me importua jetë distribucionit, që shpothuti, 100%, jo 50%, edhe ta rritë qmimin cilin smoje përbalojnë qytetarët tonë. Por situata prodhim të energjisë elektrike është 70-80% me e mirë se sa ka qenë 2010-ën. Po, bre, po, s'po krasome 2010-ën. Jemi të folë për 2 vjetë e fundit, pse s'ka... Po, 2 vjetë e fundit, po, du me folë pak për gjukatën tënde, që e ki qesin. Jo, ja, ushimi i kontaminuar, jetë. Hajde? Zonja jetë. Po, më bjenë gjyna me folë sa ushimi i kontaminuar ka ardhë para 10 vitëve. Para 8 vite, para 7 vite, po sot është minimizu. A di qysh? Po prit ma o të ndalë. Ti nështë asë keqenë, veç bash para 10 viteve, ashtim to që i ka udhëhecë, qeverin kur hike. E ka shti, Agjencioni e Veteranëve, pas shti mrena në Kryeministri. Kryeministri kontrol një ushimore, pas shti. Me kontrolu. Kër u hi Kryeministri, kër i në kontrolu, tu ka nalë kontrabanda mishit ka ardhë, mishit kontaminu. Të ka ardhë i helmur, të ka ndalë një nga djemë ma profesional në atë agencion, që 10 vite është. Nuk mund është me gjithë kënë për korupcion. Ma profesional është njerë në qatë agencion. Po, gjithë, unëm ta. E pse prodohë një rezultatët që e kemi ushqimin me... E kemi ushqimin me... E kemi shkarku. E pse vetëm vitet e fundit, nëse qenë ka që 10 vjetë i mirë, veç vitet e fundit ka ndolë skandalit e gjetjes e mishit të kontaminu. Qa ka bojt për para? Kjo e dole të amon të tema. Hajde? Kjo është shumë e mirë se atëherë... Qa pas ka bojt që kjo valdeti i mirë që atëherë? Atëherë si pas saj teoria si të zinë... Pas ka kontrabandu mishin e keqë. Leti për para si ka nalë heqë. Apo që kjo valdeti i mirë jo t'i ka qenë atëherë? I pëdëkës, së goni miri. Ska qenë, kjo ka u fut 2008-2009, së i pëdëkës. Po dhe po, 2008-2009, apo fut 2008-2009. Më mëse etiketoj. Sve etiketoj, vetë po thu që jo profesional. 2008-2009 ka ardhë. Prej 2008-2009-tës, e kena një kvalitet, na po pajtuam të dy që si 2 vjetë ja ka njës me dojë skandalit. Ku ke valdeti? Po jënë të izonë dhe ma shumë jënë sukses shumë. Pse nuk shkon me ullumtu kur shkojnë prokuroria dhe në gjithësi se si po trajtuan ata kontrabandu. Shkojnë në stop. Kur shkojnë liste në zes, a rikthejnë ata të njëtë për arsye se agencioni mund të izonë. Por duhet mi denua dhe mos mi la më kur më mirë. Kush i kanë zonë ushimin e presht? Agencioni i kanë zonë. Shumë i cena, ku shpenë zënë ata, shë agencioni. Po ka mujtë edhe më shqitë mjë e fëmive tonë. Po këzënë si për ndalë. Shumë pako të nëzënë që ka tuhi, që kjo është, qaj është... Kosovë jetë, ka korupcion, ka njerës faqezit korruptumë. Por gjërat janë ma mirë, edhe do të onë edhe ti me punu me pa ma barë. Për asyë se kërë fillove, më mi përmenë gjitha ato një nga një. Shumë ka dole po bua zënët e mira. Zëtë një veseli, unë e përmarë, që apo thojnë qytetarë? Qytetarët janë të frustrumë sa ka dole, ka senet të mira. Edhe qytetarë, nështë ta dhe ti. Ja ma mirë para 2 vjetë asot. Minimalisht ma mirë është. Minimalisht, shumë pak ma mirë. Unë e s'komprit, për mu s'komprit që mas 2 vjetëve, ju e merni për sipër, edhe keni thonë këna me bondryshe, se ma më fund partia, nuk e murë një parti që është ma e vogël, po e murë ma e modhe. Po mirë, po më fund, apet kena problem me mungesa esenciale, unë kom menu që me mungesa esenciale spital, që nëse donë me ditë qka, s'ka me pas problem me munges të pejt edhe të dorzave, që si sene kom menu që sene. Unë e parë, zënja jetë, o evitu 4 fish, 5 fish shmimet, jënë evitu. Jënë evitu manipulimet, jënë shpëtu 10 miliona euro,
cilat po të marrë me garancion të buxhetit të Kosovës, i mbyllin qito paga cilat janë sot aktualisht për pagat e punëtorve cilat janë shëndetësor deri në 80%. Por, edhe këto pjesë do të zgjidhen nga dal-dal, për arsye se kemi procedura aqësia, po aqë korruptive, kemi procedura, cilat do të mi minimizu, jemi peng procedura korruptive. Do të ketë iniciativa nga ana ime ditëve të bashkëtim. E ta që në fillim se po dalim nga tim antim. Nëse ka problem drejtësi, boni ndrime. Boni ndrime. Jo, drejtësia është e pavarne. Nuk zonë me ndëru ti që shmendon prokurorin gjykatës se do të kështë një reagim të mërshëm. A e mirë a kështë mu ka erë dhe së më pëlqenë. Vetëm në rastin pronto nuk o leju me u lexu akt akuza. Në raste tjera lejohet. Akt akuza nuk o leju prokuroria speciale me lexu akt akuzën, do të thonë me fjalë tjera po punon për ju drejtësia kur po duhet. Nuk e kanë lënë me lexu. Po prokuroria? Po, jo, gjykata. Gjykata se kalon, gjykatësi se kalon me lexu akt akuzën. Po më dekuraju kështu. Mi dekuraju. Është fakt. Tash u shëndroj mes dy zjarrëve. I dëgjoj këta si janë të apostrofum, thojnë me pas shtetë drejtës, kërkun botë, nuk mundët kishe me në ngritë neve akta akuzin. Tjetërë në antim atu këne... Ata dojnë me pas shtetë drejtë me i qitë njerës në venet punës, pa i pengu kërkosh. Nuk ka... I keni rahatu njerës në venet punës. Nuk me pas kur njetë në botë, si kurse më nën partinë demokratike të Kosovës pa e influencum sistemi tonë gjysor. Shumica e njerëzve, si janë dënu, si kanë akt akuza, shi që parti tjera që shi mbyllin, për javë, kur si ke mbyll? Janë dënu kryetarë komunat, janë dënu deputet, kur si ke mbyll? Zëtë një veselin rastin, pronto e kena po që farë me loqe, janë, fali kena një të kur. Po që ka vërëtë në rastin, pronto të ka ngritë akt akuzë? Mos bësh shaka. Unë ngrita këta kuzë dhe ku me shku procedura, po në ti mos paracikon. Nështë ta unë ngritë më shelë, mirë, ta shohim. Ajde po folim për një pjesë tjetër drejtësis, e ke hapë një iniciativë për me bo një gjykatë të re të gjykatë speciale ndërkomtare për krime sërbe në Kosovë. A ke na i përkrahje prej dikujta? A ke fol me Quintin? Se për gjykatë ndërkomtare duhet me fol me t'huj. Zonja jitë, kur kam përkrahje, së për jo drejtojmë ju për atyre që e po më bëjnë shumë të menqërin, e gjithmonë janë strutës. Leni menqërit, mas kuvendit, nuk kanë vlerë. Gjukata speciale, gjukata tribunalin dërkëmtar për genocidin sërë do ndodhë. Pa edhe ne jetë që ka është problemi, se vetëm pak. Kush ka me, vësi dhe janë i me pytë kush për përkra? A ka më si për shplasë, 2 minuta. Zonja jetë, a edhe në cilën gjendje jemi aktualisht? Sa veta jenë të vramë në Kosovë? Mura e dini ju. Sa veta? Sa jenë masakra? Mas 20 vjetëve ju ka ronë men me shtu? Po jo, prit pak e... Mas 20 vjetëve ju ka ronë men me shtu? Se ti zdole mi marë këtë, asë një prokuror ke marë qindra, prokuror e gjukac ke marë përgjitë, sa të udekës e të në mikot, a i keni pytë? A i keni pytë pëse s'ka ngritë asë një akt akuzë? A se kanë ditë këshën meja? Me shumicën janë të ngritë, janë 300 land i ketë hapuna, pre prokurorisë speciale, krimet luftës, departamenti për krimet luftës, 4 vite të funksionu, edhe s'po mundët me iman njerëzit të shakësionës. Selimi cilin e përmene si kriminal luftë, e ka përmene ambasada amerikane si kriminal luftë, mos një shtetë fjallë të ngojë, kujdes qka jetu thonë, unë e thash, ambasada amerikane ka thonë që është kriminal. Kërbej faljes, kërbej faljes. E mirë dhe, edhe akt akuza e ti. Pse, zonja jetë, kur për syllën e samin nuk o ditë ku shke. Po. Asë ndaj ku jarën, a nuk e pan këta të unë miku të Oleksit për 20 vjetë, se këta i kam pas kompetencë, e rezervum s'ke mujtë asë me prejkë, ndora që është, a nuk e pan këta kush i vërajti masakrët me jesa? Prit pak, a nuk e pan atë fotografinë si doli sot me dhunime? A nuk i pan kush i vërajti me verbat? Se se qitë atë fotografi dhe i sot? Po i kam pas, po i zënja jitë. Unë e po të adhëm cilë cilë. Na se këna pas, na publiku se këna pas. O jetë, po nuk shbën këtu në publik. Edhe sot, që ka ndodhë... Po e bani publik të ashtë në smarë përgjithsi për ato. Po ki për ashtë... Shumë mirë që e bënët publik, se me më shifë këtu sana? Zonja jetë, s'po flasë për ato. Zonja jetë, po të epi me fjalë në derit. Në punën ku këmë punuën. Ju ka ndërzu me mira faktet sërbisë. Ka dokumente kërë po të flasë, kështu po të flasë zyrtarisht. Prokuroria po të që sëtë fotografi se ka pas dhe i sëtë. Prit pak. Jo, kjo është qështje, a e mera, se mera, ju ka dërzu, as ju ka dërzu, nuk djetë asë që a ju ka dërzu, pe unë mi këtë e Oleksit. Po jo, po kryoni për shtypin që ju peruni këtë fotografi kërë t'ju vynë, mu dokë mirë, me dojë televizor ma 20 vjetëve. Se dy dekada pas
luftë ndodhin këto për arsye se unë miko Oleksi s'ka las me prik. S'ka las me prik në çështjet e tilla. 18 orë 2018 ne ka dorëzu. Ka dole. A ke unë miko e Oleksi ai që votoi gjykatën speciale veç kundër shqiptarëve, a ketë ju me dorë t'ju që e vëtu, pa kërku edhe fatkesia e Kosovës për gjykatën speciale ka qenë, po? Se jemi për men, ne se kemi qenë udhëhecës shtetit, po? Edhe aqë... A zbëj kemi ashtu që atëherë që shpërbëni si jo, se ma zbarë tim këshë mytë, om këshë mytë deputet e opozitës, se po donë mi shpëtu më falë shprejë, Jo, kishe thonë edhe tont, po donë mi shpëtu vetën, jo, ki mund të thonë, nëse donë me na gjuku, neve kimi gjuku edhe si vinë. Lere se onë i kom parë vetëvendosis, jelën vetëvendosis, kur e morë një iniciativë të Bodallakap, do deputet, mi shblesu gjukate speciale, si e o të qinë si mos nuk po ndodhë, mos nuk po shkojmë në borë. Ju i tutë, keni bo që mas me e adredhë dorën deputetve me votuate, u të qinë mos po votuate. Vëllaj, se kemë tutë kërkan, po nja, e kom votu... Mira, e keni rasët pishmarë për qatë gjukatë? Jo, si kom e ra. Pse? Si kom e ra, adem pse? Për pak, nëse nuk jem qyqarë... Sot ki mujtë me shtu që ta që apëta me bo, sot nuk jem qyqarë. Nuk jem qyqarë edhe nuk fëshina. Qëse ka o përmend friksomi, si qdo gjë kalkulojmë, mendojnë që ne marim vendimare shtetërore bazën e shpirtit tona, kur? Bajnë men, kur? Asa shim ta që ju garantoj për këtë qështje. Për qështje tjera nuk flasë, për këtë qështje ju garantoj. Për qështje që jeni të dashtë me bo, qështë këni me njek, njerëzit që s'jon këto, ju dështu të mu bo pjesë e Interpolit. Qështë këni me njek këta njerëz, shumica e njerëzve që do njemi njek me gjukat, nuk janë Kosovë, ju e dini që është hajgare. Jo, në rëndë parë është kjo zonja jetë. Në rëndë parë është dokumentimi i tyre. Betëm pak. Po më janë rënd të atëm. Po më janë rënd të atëm. Institutin e luftës e ka bo herit e im kuqi. Atë kujtot, që po dhe të ashe veseli. E ka bo, ashim të thaë që në 2011, herit e im kuqi ju ka jep mundësit matë majët mundësit. Që ka boni? Më së më shtim e foli, zdu me foli. Jo, valla, po të shtim. Për edarësye, ku martë... Natasha Kandici, më falë, edhe ti më së më shtim mu, ka bo ma shumë Natasha Kandici, i ka evidentu të dekonet, Shkotuja aty në profesora më ledhi këtë. Po, më thuj mu. I kom thonë, valla. Shkotuja atyre, për arsye se... Ja ka dhona Eredin Kuqi rogën profesorave, i ka mojtë. Ja ka e besimin. Bok. Ja ka e shteti besimin. Jo Eredin Kuqi. Shteti, pëse nuk e kam ledhë me shqiqu. Ju se keni zgjellë matë mirtë, s'keni hi në komisionin e Natasha Kandici, se dojshit me bu mamë. Ndalim të komisioni shtetëror, se unë e së qarësua sot edhe në kuvend. Komisioni shtetëror ka për qëllim pikrisht bet ajo e cila mund bëhet shumë letë për faktin, për fatë mirë. Kemi dokumente, kemi dëshmitar, kemi nxare, e dim sakt kush ka kryer masakrën, cilin ven me ko, me ekzekutus, me urdër dhëndës. Kemi dokumente atë sërbis, kemi mal dokumentash, nuk kemi fare frikë në këtë punë, kemi dëshmitar tonë, si ajo masakra, si ajo dhunimi, si e patë sotë. Ka me cindra raste. Jënë dokumentuara zënja jetë. Hajde të bajnë punët e lëmë. Kështë me ju besu kredibilitetin, veç pa, ka njerë që thojnë. Hajde veç adresoj, që ata kritikë që thojnë. Pe qesin që ta që me pasi kartë, masi i dështoj karta e letra e ndrimi teritoreve, masi është gjukata speciale, e qesin si kartë që të pëdëkëja, për me mujtë me thonë, hek janë ju neve gjukatën tribunalin, na për ju hekim gjukatën e Kosovë. Se ka shpirtin asë pule, se atë zemrën si janë të qyqarë. Ose që ta qyqona që tu fotografi dhe që tash, si qyqona si ka kaldu. Ata kryt e përdorin këtë, e zemrën e kanë Serbi. Pa e unë s'ni për tribunali, me të kaldu shkort. Qyqa, jetë, a e dinti si? Bindi. Dëgjën, mos... Bindi njerëzit. Unë jam. Jo, mos më ditë. Qështjën e uqikës. Qështjën e uqikës. Qështjën e uqikës nuk e lejoj asë këndë, më më kërju dilema. Qështë tjera këto mas lutë, e më burë i mirë, asë jem burë i mirë, të zote e të njëri, o tjetër si s'ke mujtë me dekë, po jemi munduar me luftu për kitë venë. Tribunalin ndërkombëtar, për krimet gjenocidin se do të ndodhë. Komisioni shtetëror, të fillojmë komisioni shtetëror, mos politizot, shqo, jetë, unë sfitoj nga këtë tribunal si me ndonë dikosh. Ne jemi para këta akuzave gjykatës speciale. Pse ti me ndonë se onë me pas kalkulime se kësha me nuk i të puna?
pa i si amërzit, pa i bashkë për atë punë, mi kalëzu, çdo kuj si bashkë smërzit në për atë punë. Tjeshtë, pritë pak, komisioni shtetëror, kome më lidhë fakte, kome i dokumentu, kome më lidhë dëshmitarë, mi procedu në mirë juridike. E, a i kam lidhë, a si kam lidhë, shko pyti që ata si për një parë. Mirë, a bon dëshmitë të një pytje? Me kom pas, me kom situata me e mirë. E kom marë jetë, a edhe një jetë atë gjara si onë jëmë, fletë pozita opozita. 6 deputet mund të arrinë me sjellë kuvendit që farë du që është edhe nga opozita. Kur se kanë sjellë? Kur e më shkua ditën e parë në kuvend, me je betime. Jo, ka qeni farë iniciativën të kalumën ligjë për krimet kryera para lufta, pas lufta, s'ke qenë ti krye parlamentar. Flora Brovina nuk e ka vëtu. Nuk e ka shtypë porat, atëheq. Ka qeni iniciativë. Zonja jetë, s'kanë marë asin iniciativë, s'du me arë me botë më burërin këtë, për të krenuar me këtë qështje. One, ato fotografi cilat i kom parë për 14 vjetë, dhe i kom shkuar. Me adis i kom shku në kuvendë. Ma kryetarë kuvendit, e komendos, mas pari kom prej atë atela, e komendos monumentit. Me një arvitin e pare kemi barë javën e të pagjiturë. Ja kemi kryu tradicionalisht javën e të pagjiturë. E kom javë mundësin kuvend me qenë sa herë kanë dishtë. Për fond, më falë, duna me të pytë. Më falë, duna me të pytë, jo, tribunali komendot. Për tribunali. Tribunali do të ndodhë. Këta si kanë... Kush përkrahur nga? Përkrahur për faktorin ndërkombëtar dhe vendor. Veç du ta them edhe këtë. Konkretisht? Dërsa po flasim ne sot... Kush? Po flasim sot... Amerika nuk ka qitë sot kur po folti për tribunal, Amerika e ka qitë një deklarat për shty për korupcion. Po e mirë është ta ja. Po skandal këta përkrahur. Po me kanë kondër e pëse, s'kish dalë kondëra? Paj, edhe për s'kadoj. Do t'flas një dit tjetër atë për kështë që është e pak ma shumë. Jo, nështë ta duhet ata me kalëzut publikisht. Jo, publikisht shëbëhaja komisien me Kosovë, gjdo konë ku e drejta edhe vërtita e drejtësia. Tjenë sigurët, por na jemi me Kosovën, na vetë Kosovartë. Mirë, a jemi na... A i kena mledhe dëshmit për e cër drejt tribunalit ndërkomtarë. A kemi dëshmit? Mirë, a i këna më ledhë dëshmi gjithashtu, po folë për sëta... E folëm kush ka qenë për gjithë për mi më ledhë, gjithashtu po du me të pytë edhe për anën tjetër, a i kemi më ledhë dëshmi kush e ka bra? Smail Hajdarën, Gjemal Mustafën, Enver Malokun, Ismet Rasin, Bardhylla Jetën, veç pak se si kom kry, se Bahat e Tolën, Isuf Halën, Ugë Bëtyqin e Kremrejgjën, Kalzam e të tjerë, e të tjerë. Edhe mas kësaj me të regu drejt, kanë me qenë kjo iniciativa. Mas pari dhe del drejtësia për arsye se kun s'ka vend si abuzu ma shumë së këto dy dekada se për këtë qështje. Edhe shpesher, jenë munu edhe viktimat, po edhe vagabondat, ndoshta që kanë qenë, mra pa ty në mu mundu me përdor diçka ndoshta që unë e kom drejtu. Pik për pik jeta gjara. Deri në fund kena mi shku. Po e ki bo gjukatën për krime sërbe. Nuk e ki bo gjukatën për krime... Ka dole edhe kjo këmë bo, këmë bo në Kosovë. Po për erësime se janë... A do me bo në Kosovë? A duhet tribunali mu marrë me këta? Tribunali special. Zënja jetë, a kamë si vëqë pak që të... Po, po du me një. Janë në rrët 142 që janë bëra. A shumicën e rrasën nuk janë qaqë komplikum që ishë po mënuan mi politizu. Mas lufte e të deri në fund për arsye se duhet me shku kjo iniciativë. Unë e kam thënë edhe në koment, po s'u pas ke vërtet. Mos e fol. Ka dalë edhe këto kam i bë. Kur ti më bë? Si kryeparlamentar çu shoh bë? Mas kësaj e keni iniciativë tjetër, e cila nuk është kjo. Do të jenë edhe dy iniciativa, po do të jetë edhe kjo. Po vetë kam unë supi Juve, ç'kjo puna e vrasjes pas luftës sa. Po ta jep. Mainman, po ta jep fjalën si kam unë supi për meje. Për arsye se nuk mund të shkojnë ata komision me mba dalavere, më shku komision e ti morë për shikon një pjesë të që kësë, po le shkojnë për vërasje. Se kur ju kom ta, jo pëse po flasë, jo po flasë, flasë për vërasjet. Se pas taj, kush të implikum atë? Në borgë, edhe o kriminal. Kush të implikum? Kush ka vëra mas 12 qërshurët 1999, mas Lirisë Kosovës, për mu është kriminal. E kom ta, disar, po ta thamë edhe ty. Po, vështë jetu po komision për më njekë qëta. Dëgjo, kam i kryu edhe kjo bashkë tribunal. Masë më nëzire para ku, e? Thjesht ose ke dëgju dikon, janë disa iniciativa zë një jetë. Reni është qashtu, jo që unë e kom dëgju vështë, reni është... Pekrisht. Ju me inicu, nëse dëni. Unë e kom inicu. Me bona i sen. Për fund veç... Edhe du për kraje pejtë. Ani,
Edhe nuk du politizim, më blokua të me tha se po dojnë një mshi. Nëse ki seriozisht kalzëna, komunikatën 59 njoftën. Thoj ke, dulqa jo, thoj, jo bu në Bahnhofa, tashim. Po që Jakub Krasniqi, komunikata e 59 e UQK-s, që hashim tha që tha që jo bu në Bahnhof, Jakub Krasniqi tha, jo valla o shkru për shtapë përgjithshëm, flasin që apo më pytë mu, veç kalzëma keni pos shtapë përgjithshëm Bahnhof. Kena pas shtapë përgjithshëm të shtishtë terimtarët Kosovës në Kosovë. Edhe që shumicën, jetë, unë e vishë Kosovë kom vepru. Unë e kom shumë pytje, juftoj me ardhë këtu. Ju që kë, ka pas për kraje, ka pas fuqisim, zhvillim, ka pas për kraje shumë të madhën të në antë, po me Serbinë ka qenë u që këja, tjetër kënë s'ka qenë. A keni me ardhë prapë në zyre me vazhdu që të intervjisë, se kom shumë pytje që si bona. Edhe veç pak, për hirtë të opinionët publik, se ti je shpat nga një artë përinë, mundu është krejtë, këto që a i fulla, më më të rëguaj këmë pasë të vërtita a ju. Pa tjetër, krypometri për që ato e egziston. Falënderit shumë për punën, të inkurajoj se je pan poshtë në ndaj e gjdo devejime edhe vazhdo njëjtë. Falënderit, shpresoj që i kom ju po këtu prapë në studiu e mujt me u përgjegjë në shumë pytje që i kom për ju. Ju vazhdojni me nakëqyrë kalzo.com, po ju lot tash me Eurovizionin, sepse vetëm ka që kemi kohë sonte për shkak Eurovizionit. Natën e mirë.